Kjo nën është në të 50-at, por duket aqer edhe tërheqëse saqë njerëzit mendojnë se djali i saj 22 vjeçar është i dashuri i saj. Pa asnjë rrugë dhe me një trup shumë të tonifikuar, Liu po mahnit dita ditës njerëzit me pamjen e saj. Njerëzit shpeshherë shokohen kur marrin vesh që jam thuajse 50 vjeç, është shprehur ajo. Kur shkoj bëj pazar dhe u them njerëzve moshën time reale, çuditen. Më pyesin për sekretin tim. Sekreti sa janë ushtrimet e rregullta që 3 dekada. Ajo noton në liqen dhe bën ushtrime me peshë çdo ditë. Ajo që më pëlqen më shumë është kur notoj në dimër, thot Liu. Në fakt Liu ka bërë notë rreth lumit duke kaluar 7.45 milje për vetëm 4 orë. Nëna super në formë ka mbi 75 milion djekës në rrjetin social dhe jeton me moton. Nëse mendon se duke shtmershëm, kjo është sepse nuk je djersitur mjaftueshëm.